Shkojmë te Genta e cila menjëherë është gati me të ftuarën e saj. Ja ku është Genta, jam i sigur që sikurse vdes të flasi për gjëra që kanë lidhje me tokën, ajrin, përjetësimin, ndjesin dhe dashurin, të cilat më shërojnë shumë bukur dhe derdhen mbi një libër. Genta është rrezëllice dhe shkëqen. Duke, ndjehet. Mirë më ngjes, Genta. Mirë më ngjes edhe ju, përshëndetje me gjithë shikuesit, përshëndetje edhe me të ftuarën time, përveç se Mikesh është një vajzë shumë e zonja të merret me librin, ta redaktojë atë, por dhe të ditën ai përcjelli në mënyrën më të mirë të mundshme. Ne sot kemi zgjedhur autorin italian Andrea Camilleri. Pse pikërisht këtë zgjedhje? Së pari ju përshëndes, përshëndes edhe Stelën dhe Klevisin në studio, përshëndes të gjithë dëgjuesit dhe ndjekësit e programit tuaj kaq interesant. Kemi zgjedhur për të folur sot dhe për të prezantuar për të gjithë lexuesin një autor mjaft interesant italian, një autor bashkohor, aq shumë i bujshëm në Itali, në Italinë e 10-20 viteve më parë, por jo më pak edhe në ditët e sotme, duke qenë se është ende një autor edhe pse relativisht i madh në moshë, është gati 86 vjeç, vazhdon ende të shkruaj me po atë pasionin e tij të shkruarit qysh në rininë e hershme dhe që vazhdon të korri sukses sikurse në kulminacionin e karrierës së tij. Bëhet fjalë pikërisht për Andrea Camillerin, një autor i cili ka ardhur në Shqip nga shtëpia Betuse Dituria me 5 veprat e tij që cilësohen 5 nga shkrimet, romanet e tij më të arrira dhe më të vlerësuara nga kritika italiane, por jo vetëm, edhe mbare europiane gjithashtu. Kemi zgjedhur 5 libra të cilat, siç më ceket i pak më parë, kanë tematika nga më të ndryshmet. Një libër flet për një vrasje të mirëseshme, një libër për një grup miq të cilët mblidhen një të shtunë dhe flasin kështu për çka kanë përjetuar dhe kaluar në jetën e tyre, një libër tjetër për një grua që tradhton bashkëshortin, por më shumë veten, duke patur një çekuilibër me ndjenjat e saj, dhe të tjera të tjera tema shumë interesante. Si vjen kjo larmishmëri temash, ose më saktë si është përthitur kjo nga lexuesi shqiptar, duke qenë se ti je në kontakt vazhdueshëm? Fakti që është një autor bashkohor dhe së dyti që është një autor i cili trajton në romanet e veta tema universale, tema bashkohore dhe që prekin cilindo lexues apo banor të kësaj bote. Ndoshta janë këto dy arsyet pse Andrea Camilleri është një autorët aq shumë të pëlqyer. Është e drejtë dhe është e vërtet ajo që ju thoni, që secili nga romanet e tij është unik. Unik në mënyrën se si trajtohet tematika, vetë tematika sigurisht është e veçantë dhe absolutisht nuk ka asnjë pikë takim nga njëri roman në tjetrin, por duket sikur pena e Andrea Camillerit mbrihet gjatë çdo romani, që do të thotë në secilin roman të shkruar prej ti, a i zgjedh një stil edhe një mënyrë të rrëfyeri krejt ndryshe. Kemi filluar të botojmë këtë autor së pari me librin që për fatë keq nuk e kemi sot në mesnesh, që është Tregimet e Montalbanos, një libër i cili kam përshtypjen lexuesi sapo të dëgjoj emrin do të kujtoj serialin aq të famshëm të Montalbanos, të karabinierit që heton krimet edhe që është aq shumë i suksesshëm. Për të vazhduar pasaj me librat e tjerë, që është një gruaja e bankierit, ashtu sikur se ju thatë, një grua mjaft ambicioze, e cila mbahet dhe vishet aq bukur, sikur se mban dhe titullin libri, ka për bashkëshort një bankier goxha të suksesshëm, tashmë i dal në pension. Fillon me rrëfimin aq shumë prekës të kësaj gruaje që pretendon se e dashuron aq shumë burrin e saj, për të vazhduar pastaj me intriga dhe trille, me mistere, me tradhti që pasojnë njëra tjetrën dhe me një simbol aq shumë të spikatur të kësaj gruaje. Her pas here, në raste të veçanta, shihet të vesh një tajër, një fustan gri. Çfarë fshihet ose çfarë misteri mban ky fustan? Unë do të ftoja lexuesin që të zbuloj të gjitha misteret dhe sekretet tradhtit e kësaj gruaje që në aparencë duket se dashuron aq shumë bashkëshortin, por që në fakt nuk është as pak e vërtet. Është një fakt na intrigove, që tani na intrigove dhe duhet lexuar patjetër. Unë akoma nuk e kam kuptuar misterin e fustanit gri, sepse duke qenë se vetë vuaj këtë idenë e çunit kurioze, doja kisha thënë.
E në fakt, në qoftë do të thoja se çfarë mbart kjo simbolik ose ky fustan në vetvete, do të thoshte që të shuaja kureshtjen e lexuesit. Kështu që po e lë me kaq. Ajo që do të shtoja është që kjo grua është gjithmonë në kërkim të asaj që pretendon se e quan dashuri, por që në fakt tradhtit pasojnë njëra tjetrën dhe me sa duket ende nuk ka arritur të gjejë shpirtin e saj binjak. A mundohet autori të futet në për ne kemi bërë në fakultet linja narratoriale të nëndeshme, duke patur kështu si qëllim kryesor, jo tradhtitë e shumta, por një lloj disekulibri emocional të personazhit? Padyshim është një nga karakteristikat e stilit të këtij autori që depërton thellë në psikologjinë dhe në vetëdijen e secilit prej personazheve apo protagonistëve të tij. Besoj që ajo çka kërkon të nxjerr Camilleri nuk besoj se ka qenë thjesht kjo tematike tradhtisë ajo që do të theksoj. Është pikërisht e gjithë ta shpirtërore që përjeton ose që ka ose mbart në vetvete kjo femër e cila asnjë nuk është e kënaqur me atë që ka. Pra, kemi një lloj bovarizmi këtu? Ndoshta, po nuk mund ta quaj bovarizëm. Duket sikur kjo vajzë është, kjo grua është më tepër ambicioze se sa duhet. Nuk është thjesht në kërkim të dashurisë, por edhe të pasionit, edhe pra është disi më e komplikuar se sa Emma Bovary. Përsa i përket psikologjisme që jemi në këtë linjë të rrëfyeri dhe në depërtim deri në vedije të personazheve, është pikërisht një të shtunë me miqt. Ashtu sikur se titulli i këtij libri na rrëfen, bëhet fjalë për një të shtunë të kaluar me miq, ndodh shpesh që 6 miq e këtij libri, se cili është protagonist më vete, nuk ka një protagonist ky roman, janë 6 ata, pra kalojnë të shtunat fundjavat përgjithsisht bashkë. Mirë po një ditë zbulohen të gjitha sekretet, të gjitha traumat që ka kaluar se cili mik i këti rrethit të ngusht shoqëror, duke filluar me abuzimet që mund të ketë përjetuar një prej protagonistëve nga xhaxhajvet, apo dhunimet që mund të ketë pasur një tjetër nga nëna dhe me radhë. Është një roman që është sa fiction aq dhe psikologji, e them këtë sepse pikërisht sa po fillon që të hapet, nëse do ta them thesi i nënvedijes, si nëndërgjegjes së një prej personazheve, fillojnë të zbulohen një sër të pathënash, duke depërtuar në ndërgjegje të personazheve, autori nxjerr traumat e tyre, por njëkohësisht atë çka ata mbartin. Pra jeta e tyre ka marrë kthesën që në momentin që me secilin personazh ka ndodhur diçka e pazakont, një abuzim, një ndrydhje, një shtypje e vetëdijes edhe të tjera si këto. Autori nuk përpiqet të nxjerrë personazhet as të larë, as të ndershëm. Si më thënë, ai bën një pasqyrim të shumë shembujve që ne mund t'i kemi në jetë ose jo, dhe është ajo çka tham që futet në subkonsciencën e tyre. Sa na edukon Camillerin? Përgjithsisht ndodh rrallë që shkrimtari të dënoi, nëse do ta them kështu, apo të gjykoj personazhet e veta. Ai pikërisht, pra autori në përgjithësi, i jep një pasqyrë ose u vendos personazheve të veta një pasqyrë për të treguar se çfarë ata janë. Sa edukues janë. Secili prej nesh, ndoshta tek një personazh apo tek një tjetër, do të gjejë një pjesë të vetes, sepse secili prej nesh, kur them prej nesh, jo domosdoshmërisht secili do ta gjejë veten, por shumica nga ne do të gjejë në këta romane një copës të jetës së tyre apo të njerëzve, të personave që i rrethojnë. Edukues. Mendoj se janë romane goxha të vlefshëm. Fakti që jo vetëm dy të parët, po edhe romanin unë do të flasë më pas për vdekja Amalia Sacerdotes, është një roman i cili ka një tematikë shoqërore pa dyshim, por edhe është një roman i bazuar në ngjarje të vërteta, pra nuk janë thjesht fiction, këta libra mbartin me vete psikologji, po dhe moral pa dyshim, kështu që pse jo mos si quaj me edukues? Pse jo? Vdekja e Amalia Sacerdotes, çfarë ka ndodhur në këtë libër? Romani botuar së fundi, edhe që ka pasur aq shumë vlerësime nga kritika, romani është i bazuar në ngjarje të vërtetë, në të aq shumë përfolurën çështje apo krimi i Garlaskos,
Aq shumë i pasqyruar në mediat italiane, qoftë kjo shtypi, por edhe televizioni. Por pastaj, sikurse vetëm Andrea Camilleri di që ti trajtoi ngjarjet, ka padyshim fiction. Ngjarjet zhvillohen përgjithsisht në një studio televizive, në atë të transmetimit të edicionit të lajmeve, në televizionin Rai, në stacionin shtetëror italian. Pa dyshim që në fund Andrea Camilleri është treguar shumë i kujdesshëm dhe ka thënë që nuk ka qenë asnjëherë në studiot e Rai-t për të parë se si procedohet, për të qenë në rregull dhe për të qenë brenda moralit të tij si shkrimtar. Pra nis romani me vdekjen e Amalias Sacerdotes, që është vajza e kryetarit të asamblesë rajonale. Edhe njësër dyshimesh hidhen për të gjetur vrasësin e vajzës 23 vjeçare. Në fakt nuk ka vetëm një linjë rrëfimi, nuk është vetëm një ngjarje kryesore, ka disa ngjarje që e përbëjnë këtë libër, madje do doja të shtoja një detaj të vogël. Libri original mban titullin Ricaliata, që në dialektin sicilian, sikur se shkruan Camilleri, do të thot rrjeta e peshkut, për të dhënë idenë se njësër ngjarje është ndërthuren për të dhënë një subjekt dhe një roman të vetëm. Pra, në këtë roman gjendet i gjithë inkriminimi politik, gjendet mafia, gjendet droga, krimi, implikimi i drejtësisë për të mbuluar fajtorin dhe vrasësin e vërtet, dhe të gjitha me radhë. Është një roman i jashtëzakonshëm, fakti shumë dimensional, me sa shikoj. Shumë dimensional, padyshim fakti që sqarova dhe theksova titullin origjinal do thotë që ka një sër ngjarjesh që ndërthuren. Çka e bënin edhe më interesant, do thoja, është mënyra e të përkthyerit. Ka ardhur në Shqip nga Diana Kastrati, që është pedagoge në Fakultetin e Gjuhëve të Huaja, por dhe një përkthyese goxha me eksperiencë dhe goxha e njohur, e cila për t'ju afruar paksa stilistikës dhe mënyrës të shkruarit të Camillerit, i cili shkruan gjithmonë në dialektin sicilian, e ka përkthyer këtë dhe e ka sjell këtë vepër në shqip në dialektin gati shkodran, për ta parafruar disi po. Në qoftë se do ta shihni, pra vetëm pjesa e dialogjeve mes personazheve është dialekt, pjesa e rrëfimit dhe e përshkrimit sigurisht është standardi. Pra, është bërë kjo zgjedhje për të qenë sa më afër Camillerit. Kjo më kënaqë shumë dhe më lejoni të lexoj fare pak për ta kuptuar. Absolutisht jo. Briti Michele Caruso, drejtori. Desha të sqaroj, nguli këmbë Alfio Smeka, kryeredaktor e drejtues edicionit qendror të lajmeve rajonale. Nuk ketë çka më sqarue, Alfio, po është një lajm i pastër e i thjesht kronike më burr. Kaq pra. Përveç kësaj të afron shumë me shipen dhe si me thënë, të futet në damar, të bëhet e jotja. Është një, më besoni, unë s'kam shumë që e kam lexuar këtë roman, por që më ka tërhequr fakti që kam lexuar këtë mënyrë të përkthyer i kaq interesante, që vetëm Diana Kastrati mund ta bëj. Bravo, urime, sepse të bësh një përkthim nga një dialekt në një tjetër, kam përshtypjen duhet të jetë punë shumë fishtë. Pa dyshim që ka qenë një punë aq shumë e lodhshme për të qenë korrekte edhe me dialektin në të cilin Kastrati ka përkthyer, kështu që përveç se të sillte Camillerin ashtu siç duhet, ka dashur të sjellë siç duhet edhe dialektin shkodran në të cilin zonja Kastrati ka përkthyer. Jam pa fjalë, më ndjeni për shprehjet emocionale, por që vërtet që nga shumë interesante dhe vlen për t'u lexuar, apo jo si rallë herë në shqip që vjen një përkthim i tillë. Nuk di të them se sa procedohet në të tillë mënyrë, po unë më ka ndodhur ose për më të thënë është rasti i parë që lexoj një roman të përkthyer në dialekt. Kështu që nuk është dialekt se ndoshta thuhet që jo standardi, por në fund të fundit ça rregulla i bëjmë ne, në fund të fundit kemi një gjuhë shqipe, por është me vërtet një mënyrë të rrëfyeri dhe të përkthyeri shumë këndshëm. Kemi arritur si pa kuptuar në librin, romanin e katërt, sepse dhe koha nuk na premton më shumë, Pension Eva. Do të jetë mjaft interesante edhe ky.
Është një roman që përgjithsisht u përket ose është mjaft i përshtatshëm për moshat adoleshente dhe të rinjt, sepse vetë protagonisti është një adoleshent, një 13 vjeçar, Nene quhet ai, i cili zhbiron të gjitha përvojat e tij të dashurisë edhe pastaj ato seksuale në pensionin që mban emrin pensioni Eva. Çdo ditë Neneja është dëshmitar se si pas 15 ditësh vajzat e këtij pensioni ndrohen për të ardhur vajzat reja dhe nuk kupton absolutisht pse aty sheh që vazhdimisht bëhet ky ndrim padyshim, po që edhe futen edhe dalin burra ndoshta të kënaqur ose jo. Një roman goxha interesant, nuk është thjesht subjekti i përjetimit të dashurisë apo i përvojave seksuale absolutisht. Ka një sër ngjarjesh, ka një sër përjetimesh emocionale të tij djaloshit të ri, ka një sër skenash lufte, bëhet fjalë pikërisht për luftën e dytë botërore, vitet 45 dhe më pas. Një roman që besoj do të jetë interesant për pos faktit të manualit të rinjve, ku do të mësojnë se si të dashurojnë ndoshta, megjithëse të dashuruarit nuk ka asnjëherë manual, por që do të njihen me një dialog shumë simpatik dhe me miqët e tij dhe me ngjarje sa të vërteta aq edhe të trilluara, sepse bëhet fjalë për një roman. Për te i faktit të vorbulës emocionale që përjetohet në adoleshencë, kam përshtypjen? Përpos kësaj çfarë gjejmë tjetër? Jo, kam përshtypje përpos atyre që theti gjejmë dhe këtë. Po, padyshim. Është një dialog i ris di ende se ç'është dashuria, por që do të kujdeset një nga vajzat për të mësuar këtë dialog se çfarë është dashuria dhe do ta bëj padyshim që të ndiej aq fort sa ndoshta vetë ai thotë që s'do të ndjente asnjëherë. Megjithatë asnjëherë nuk thuhet asnjëherë. Kur mos thuaj kur, pra. Të tjera botime mjaft interesante kanë përshtypjen në shtëpia botuese dituria i kanë në dorë dhe në proces botimi, siç më the në telefonatën paraprake që ne bëjmë me të ftuarit. Më thuaj pak çfarë po kur disni? Në fakt kujdesemi vazhdimisht për lexuesit, edhe për të pasuruar botimet tona padyshim. Duket sikur periudha pas panairit që është në nëntor bie një farë qetësie, por që më besoni që sapo hyn dhjetori, rimarrim forcat për të filluar nga e para, për të filluar një vit që shpresojmë që të jetë i suksesshëm sa dhe vitet që lan pas, por që pse jo edhe me botime edhe më shumë tituj të rinj, po edhe më interesant. Jemi duke u marrë me një sër librash të fushave të ndryshme. Për shembull do të përmend me që jemi në fushën e letërsisë dhe të romaneve, do të përmend një libër të Roald Dahlit, që është një autor shumë i njohur anglez, me prindër norvegjez, është bërë i njohur paraprakisht ose fillimisht me romane dhe libra për fëmijë, por që është shumë i suksesshëm edhe me libra dhe romanet për të rritur dhe të rinj. Bëhet fjalë pikërisht për librin My Uncle Oswald, xhaxha im Oswald, që besoj do ta kemi shumë shpejt në dorë, në librari padyshim, dhe lexuesi do të mund të njohë këtë autor mjaft interesant, me një stil të shkruari të jashtëzakonshëm. Jemi duke u marrë padyshim me një tjetër libër, po them për të gjithë librat interesant, po më besoni nuk mund të veçoj, janë të gjithë interesant. Një libër që pak e shumë ose është shumë i vlefshëm për ata që studiojnë artet pamore, bëhet fjalë për librin e David Friedberg, autorit, kritikut, është quajtur filozofi artit, Fuqia e imazheve, një libër voluminos, i mbushur me ilustrime pafund, ilustrime dhe shembuj se si përjetohet dhe si është parë imazhi dhe si shihet që nga koha para Krishtit në kohën e Krishtit edhe deri në ditët tona. Genta. Duke filluar me ikonoklazmën, me ikonoklastët, me fotografin, me imazhin, me magjinë e zezë, pra të gjitha. Është bërë imazhi, nëse do ta them, nuk i ka mbetur gjë pa trajtuar nga David Friedberg, pedagogu ai shumë i njohur amerikan,
pedagog në shumë universitete të njohura, qoftë figurë kompletuar praktikisht. Neve na ka ardhur, na kanë ardhur momentet e fundit sepse Çelësi nuk kërkoi linjën. Tani mos të hapim edhe diskutimin për librat e rinj sepse duhet që ti kemi prezente edhe në lidhje të tjera ose kur jeta ta kemi në studio. Megjithatë, unë duhet të them që përpos publikimeve të reja të shtëpisë dituria, të treguara edhe të shpjeguara nga jeta, absolutisht publiku është aq shumë i predispozuar për të tërhequr ndaj tyre sa nuk ka. Kështu që të falenderoj ty dhe jetën. Më lejo mua të falenderoj shumë jetën se jemi kesh shumë të mirë para priva, ne kemi bërë fakultetin bashkë dhe vazhdoj të ruaj të jetën kënaqësi. Ne keni mirë gjuhën e komunikimit apo jo Genta me njëra tjetrën? Në fakt sa herë bëhet fjalë për letërsinë, del vetvetiu gjuha. Faleminderit shumë, ke bërë një rrëfim të shkëlqyer dhe na ke afruar aq shumë me fabulën dhe me këtë autor sa nuk do kishim gjetur mënyrë tjetër për ta bërë. Faleminderit ju për miqësinë kaq të afër me librin. Edhe me lexuesit padyshim. Do të kemi shumë kënaqësi të kemi sa herë ju të keni botime të reja dhe gjëra të bukura për të thënë, ndërkohë që un duhet të përshëndetem me ju, kam përshtypjen për fat keq mbaroj dhe sot. Po pra po. Edhe mirë do të shihemi nesër. Do të shihemi nesër dhe kështu me gjithë shikuesit përshëndetem, mirupafshim. Mirupafshim e dashur.